Jo, nuk ka pas kundër efekte dhe bazë praktikës nuk fitohet e bindje që aplikohet më pak. Si metodë kontraceptive është shumë e efektshme dhe aplikohet bukur shpesh. Ajo vetëm mekanikisht e pengon shtazanin. E ka një problem që e pengon shtazanin brenda në mitër. Nuk e pengon shtazanin jashtë mitër. Ajo nuk e pengon bashkimin e qelizave. E pengon që qeliza kur bashkohet qeliza vetë me qelizë maskullore të ngjitet në mitër. Nuk e pengon që të ngjitet jashtë mitër. Po sot kjo është kunder efekt, në fakt, sepse mund të ndodhë shtazani jashtë mitrës. Mund të ndodhë si kur të sesira grua tjetër. Jo pse e favorizon. Mirë për metodat hormonale e pengojnë shtazanin cilin do opcion. Që kjo do të kështu të duaj të ndodhë, në faktikisht. Ama kjo spiralja e ka atë përparësin tjetër që një grua mund të vendosë, mund të mbaj 3, 5, 8 vjetë, pa pas me rakë që mund të ndodhë, shka nuk favorizon për infekcione, nuk shakton problem, askush nuk e merë vesh që e ka, nuk pengon